Përshëndetje dhe mirë se erdhe në kanalin tim. Sot do të ndaj me ju recetën time të pogaçës tradicionale të cilën do të shoqëroj me gjizë të fërguar fshati. Pra, besoj se do të adeni se sa e sheshme është kjo pjatë. Për të përgatitur pogaçën kemi 500 ml me jogurt. Nëse keni vetëm kos, atëherë mund të shtoni vetëm 500 ml kos. Por unë kësaj here e përgatita kështu. Vazhdojmë dhe thyem një vezë. Shtojmë 2 lukë të gjelës me vaj. Dy lukë të vogla me sod buke. Luga është lugë e çajit. Dhe përzijem që të tretën të gjitha së bashku. Do e sheni se me njëherë, kur të shtojmë sodën e bukës, jogurtit do të fluskoj me njëherë. Pastaj, nga dal do të shtojmë mielin. Do të formojmë një brëm të but i cili nuk ngjitet për duar. Shikone video në vazhdem. Por gjithashtu, do të shtojmë edhe 2 lukë të vugla me krep, ose 1 lukë të mes me krep. Ndeqeni video në vazhdem për të parë të gjithë procedurën e përgatitjes së pogaçës. Pra, kemi formuar brumin. Shikone brumi sa i mirë është, brumi but, i cili nuk gjitet për duar. E ngjeshim edhe pak. Dhe tash do e vendosim në tepsi. Tepsin do e lyem me vaj. E ndezim furrën që të ngrohet në 250 grad, përafërsisht për 10 deri në 15 minuta, derisa pra të përgatisim pogaçën në tepsi. Mundohemi që t'i japim pak një furrë më rrëmbullake, që pjesa sipër të jetë më e bukur, dhe e vendosim në tepsi. Pogaçën e shtrim me anë të duarve. Nëse pogaçja ju ngjitet pak për duar, atëherë mund t'i bëni pak duart me miell dhe të vazhdoni ta shtrini. Mua më pëlqen shumë kjo recetë e përgatitjes së pogaçës. Bëhet një pogaçë shumë e mirë, shumë e shkreft edhe shumë e sheshme. Sidomos nëse shoqërohet me gjizë, por nëse keni edhe speca të furguar, atëherë nuk do të deni të zgjoheni nga treza. Pasi që do të hani atë shumë. Nëse juve ju pëlqen që pogaçja të jetë më e trash, atëherë mund të vendosin në një tepsi më të vogël, ndërsa unë e vendosa në një tepsi më të madhe që pogaçja të më dalë më e hollë. Pra, kemi shtrirë pogaçën.
Tash do ta prem pak pogaçën. Dhe mbi që të jetë më e skuqur dhe më e butë, do ta lyem me vaj. Unë e lyem me anë të brushës, mund ta lyen edhe me anë të gishtërenjeve. Që pogaça të ketë një shije më të mirë dhe të duket më e bukur, atëherë vendosim edhe nga një copë me sugjuk. Nëse dëshironi, sugjukun mund edhe ta përzhitni dhe ta hedhni, gjithashtu edhe lëngun e sugjukut mund ta hedhni mbi pogaçe. Por unë e bëra në këtë mënyrë. Pra pogaçen e kemi përgatitur dhe e kemi gati për pjekje. Mezi pres që ta pjek dhe ta shoqëroj së bashku me gjysë. Është një pjatë shumë e sheshme, sidomos me gjysë fshati. Derisa pogaçja të na pjeket, atëherë do të marrim me 300 gram gjysë, do të shtojmë 2 vezë. Kjo është mënyra ime të cilën e përgatis gjizën. Unë i shtoj gjysëm luge me vegetë. Një lugë me krep. Dhe biber të koq, 2 lugë të vogla me biber të koq. Dhe përzijem që të bashkohen të gjithë përbërësit. Marim një tenxhere dhe vendosim në zjarr. Për të fërguar gjizën, unë do të përdor gjarpë të lopës i cili është i përgatitur së bashku me vaj. Por ju mund të përdor një vetëm margaren ose gjarpë tjetër, gjithashtu ose vaj. Pra varësisht se si ju dëshironi që të fërgoni gjizën. Unë do të shtoj gjalpën e lopës të përzier së bashko me vaj, cili është i përgatitur para prakisht, dhe do të lë deri sa të shkrihet, pastaj do të hedhi gjizën. Kam shtuar gjizën dhe tash do e pres derisa të furgohet plotësisht. E ulim temperaturën dhe e zihem në temperaturë të olet, pra por duke e përzier vazhdimisht. Gjizën e kemi gati dhe shikoni sa e shishme që duket.
Tash edhe po gocja na është pjekur, pra për 25 deri në 30 minuta e kam lëshuar në temperaturë më të ulët dhe e kam pjekur me ngadalë. Shikojeni se sa po gocja e bukur që është, gjithashtu edhe shumë e shishme. Është shumë e nxehtë dhe nuk mund ta çta tregoj se sa e butë që është, pasi që është sa po dal nga furra. E kemi prerë një copë dhe ne do ta provojmë. Të shoqëruar së bashku me gjithë, nëse keni edhe ndonjë spec mund ta shoqëroni.